janë 11 libra gjigant, që janë të famshëm, janë shumë të rallë dhe shumë të çmuar. Erdhi Ministria e Kulturës e Egjiptit për prezantimin e tyre dhe vetëm e bëm në opera se ne s'kemi hapësir, në sallë na ofroi drejtoresha operës. Dhe a vetëm 5 ditë e hapur, nga 800 spektatorë, 500 ishin turistë që kalonë në tyra si, se së shinim, sepse gjdo njëri më botë ka shumë interesi, a libra që janë të rralë, ku do që të vetë një skozit dhe tjilë. Ne kemi mundësira dhe ata që kanë ardhe kanë parë mjaft njerës të dietarë nga vëndet të ndryshme, ne kemi një pasuri që të javlente të ishte gjithmonë edukshme dhe ekspozuar. E kuptoj, po si mund bëhet kjo? Ka Tirana vetë një bibliotek, përveç bibliotekës kombëtare, për shembull, si jo, është biblioteka kombëtare? Tirana s'ka një bibliotekë, mund të themë është qytet, kryeqyteti i vetëm në Evropë që s'ka një bibliotekë të qytetit, të madhe, qendrore. S'ka pasur asnjëherë realisht, ka kryer këtë funksion e bibliotekës kombëtare, dhe ajo duhet, por kanë funksione të ndryshme. Ajo është një funksion përditshëm të dhënies librit, biblioteka kombëtare ka funksione gjithmonë të ndryshme, sepse qendja e grumbullimit të interes shikimie, e studiuesve, dhe lexuese përmjet sëmundjes bibliotekës digjitale që tani kudo është bërë prioritare, por në radhë të parë unë mendoj që të mbahet kultura e leximit, bibliotekat janë të domosdoshme. Ne kemi një lidhje me rjetin e bibliotekave, vetëm një lidhje shkolla bibliotekave. Formimi i bibliotekarëve në gjithë Shqipërinë bëhet bibliotekën kombëtare dhe është një sektor që punon mjaft mirë. Ka interes? Vin të gjithë sepse është kualifikimet. Është qartë. Domethënë është e detyrueshme, tani është duke u bërë shkolla, vin nga gjithë bibliotekat e Shqipërisë. Vin aty duhet kalojmë patjetër që të kenë edhe diplomën e Po, e punojësit të bibliotekës që ditë të japi librin, ditë të shpjegoj dhe ditë të... Êshtë gjithë sistemi, biblioteka nuk është vetëm aq, biblioteka ka një qindë funksione, është një profesion. Qëfar është biblioteka? Kësë të misha, për t'i thënë dhe dikuj që ndosht apo nga gjonë dhe thotë flasin ta për letërsi tani. Ka, biblioteka është një vënd, për shumë, marim bibliotekë mëtare, ku ruhet gjithë shka e shkruar Shqipë, që nga gazeta e parë, që nga abetarja parë në onëve që largjit, është i vetëmi vënd ku ruhet. është i vetëmi vënd dhe shtypi shqiptar që ruhet. është i vënd që grumbullon gjithë shka që është shkruar Shqipë. Dhe që ka të bëj me historinë e Shqipërisë. Vetëm janë 300 e ca libra vetëm për historinë e Skënderbeut. është vëndi kërësor, është templi i ku ruhet kujtesa kombëtare. Pastaj, përveç kësaj, biblioteka është dhe një vëndi dijes, templi dijes, dhe që ne përpiqemi që të ka dhe elementin ndërkombëtar, dhe në kone komunizmit, unë janë mi vjetën në mosh, ka qënë faktikisht që atërë, që gjithë intelektuarët vinë në aty, le zonës në atë kokë, se pak vëndë, i vetëm i vëndë që ishin revistat e gazetat, ka një pasuri shumë të madhe, kemi fatin që kemi, nuk e krason me vëndë e fëqinjë që kam parë bibliotekën e Macedonisë, të Malitëzi, të Kosovës, po e po, jemi një nga bibliotekat shumë të pasurë, sepse kam punuar brezat të tërë që nga vitin 23 që u kryo, të vëndë që kanë grumbulluar, kanë një pasion të madhe dhe me ndjenjën e misionarit. Duhet vazhduar kjo, vazhdohet, është një gjë që duhet të falenderuar dhe gjitha ta që kanë punuar aty në kohë që u ruajt dhe në kohët më të vështira biblioteka janë ruajtur pasuria që është aty. E vërtet. Dhe janë ruajtur bile në gjëra që mund të janë pak çelëraka, antikuaret ruajnë në arka të mëlla metalike të ushtrisë. Që çfarë do që të ndodhi të mos të dëmtohen. Ato mos të dëmtohen dhe dua ta mbyll sepse nuk kam kohë televizive, por unë i premtoj që natyrisht do të kemi një bisedë edhe më gjatë, edhe të një natyre tjetër së bashku, duke thënë që në botë nuk është mbajtur mend se sa shumë para kanë vënë njerëzit që edhe kanë pushtuar, edhe kanë mashtruar. Një ndër fatkeqësitë më të mëdha të botës ka qenë djegja e një biblioteke, siç ka qenë ajo e Aleksandrisë. Një ndër fatkeqësitë më të mëdha të botës është vrasja e dietarëve, zhdukja e mendjeve të mençura dhe askush tjetër nuk është mbajtur mend se sa i pasur lakmitar apo se sa ka arritur të zhvas nga të tjerët. Nuk ka qenë kjo e dyta, ajo që ka përcaktuar një njerëz, por ka qenë ajo e para që ka përcaktuar një komb edhe njerëzit e tij. Dhe këtu nuk e them unë, kjo është një gjë që diet nga të gjithë njerëzit. Ka një rritje të interesit. Ka rritje të interesit, kjo është për shkak se ne kemi American Corner. Atë sot un kur dola nga biblioteka mund të ishin me qindra të rinj që kërkonin të abonoheshin. Aty ka edhe kurse teknologjie, shkenca që bëjnë në ambasadën amerikane, por nëse ju ofron atë që duan, edhe të rinjt, edhe fëmijët janë të gatshëm të vinë. Absolutisht dhe